Përshëndetje nderuar teleshikues dhe mirë se erdhët në emisionin Parotlla. Historia e Kosovës edhe shqiptarisë, po kryesisht ajo e Kosovës, është e larë me gjak, është e larë me burgosje, është e mbuluar me padrejtësi nga më të ndryshmet që i ka ndodhur këtij vendi dhe qytetarëve të këtij vendi. Për të folur për një rast specifik, masakrën e Dubravës që ka ndodhur në vitin 99, menjëherë pas fillimit të bombardimeve të NATO-s mbi Serbinë, sot kam thirrur një mik të kësaj studio, një ish të burgosur politik dhe një politikan të ri, le të themi ashtu, zotin Enver Dugolli. Enver, mirë se erdhe. Mirë se u gjetëm. Do fillojmë bisedën prej 81-shës për të mbërritur pastaj te Dubrava. Je ndër të parët të burgosur politik në zonën e Drenicës. 81-shën kam qenë i ri, nxënës në shkollën e mesme, aty u burgosa për shkak të organizimit demonstratave të vitit 1981, si organizatori aty në demonstratave, u denova 11 vite në shkollën e parë, me pastaj shkolla e dytë, sikur u tregu një çik me dorë lirë, them me dorë lirë në thojza për arsye se nga 11 e ulëm pak dënimin. Në 6 vite, ato 6 vite i kam mbajt në burgjet e Kosovës, 6 muaj dhe 5 vite e gjysmë në burgun e Nisht. Ishte atëherë, po them se shkasi ishte demonstratat e 81-shës, mirë, po kam qenë edhe i organizuar në grupe të asaj kohë, grupe patriotike që në të thueshin ilegale, megjithëse unë nuk e preferoj shumë ilegale, për arsye se për popull ishin legale, kuptohet. Po ishin ilegale për shtetin e asaj kohe. Po, patjetër, unë isha dhe i organizuar në grup, po nuk arritën të zbulojnë lidhjet e mia në grupin e organizuar dhe ashtu na bën një grup pastaj prej 11 vetash për demonstratat e 81-shë, megjithëse nuk kishim lidhje njëri me tjetrin, gjithë ishim bile kishte persona që unë isha për herë të parë aty, por në realitet gjithë ishin pjesëmarrës të demonstratave të 81-shës. Nga bisedat që unë kam dëgjuar gjatë qëndrimit tim të gjatë tashmë në Kosovë, kur flitet për Enver Dugollin, flitet gjithmonë që një fjalim ka bërë gjithmonë përshtypje, një fjale e Enverit ka mujt me i çunë në burg 10 veta. Ti ke qenë nxënës në atë kohë, si ke mujt me mbajt në veti? Po që na organizatat e asaj kohë, dhe më thash punu mjaft, posa je inkuadru, mos pari është studiu mirë personaliteti një njeriut, dhe pastaj ju ka qasë, që si është punu në atë kohë, dhe unë thëmë që nuk më kanë zgjedhë rastësisht mua. Unë jam burgosur për demonstratat e 81-s, ishin pak të habitur si unë një 18 vjeçar, posa kësha mbush 18 vjeç, si ka mundësi që unë të organizoj demonstratat e 81-s në Drenas, si ka mundësi që të lexoj atë letër, apelin, të drejtoj masat, dhe unë nxora për mrekulli, nuk fola. Nuk i tregove shumë. Nuk fola për njerëz, nuk fola edhe për Milaimin, se ai do të kishte ndoshta 10-15 vite, por do t'i merrte, patjetër në atë kohë. Edhe Milaimi ka qenë i burgosur në atë kohë. Por Milaimi doli, unë nuk fola, kështu që po pra edhe një herë desha ta bëj pyetjen, cilët kanë qenë shokët e tut ilegales? Para kujt e ke dhënë betimin, le ta themi kështu. Unë kam qenë i organizuar me, domethënë atë kohë ka qenë është punu sistemin treshë, dhe më thotë 2 vetë, edhe i treti, që i ka angazhua ata 2. Faktikisht, unë e kam njoft Milaimin, që kam qenë me te i organizuar në grup, Azem Sylin, e kam ditë deri dikon edhe të tjerë, por ka qenë në një farforme rregull e pashkrume, sa më pak të disha aq më mirë. Aq më mirë për arsye se edhe në rast që bie në burg ka qenë mundësia më e lehtë që të ndalësh dikon dhe të shkputet hallka. Megjithatë ti nuk e ndale veprimtarinë me burgun e parë, re në burg edhe herën e dytë. Unë dola nga burgu. Cilin vit? 87-ën.
Më pastaj morën ushtar. Ushtrin ku e bëre? Si pjesë në Pirat. Në Pirat. A ja pe hajrin? Po, unë ja pa shfajrin se mësova përdorimin e armë, por fatkeqësisht edhe sot e kam, si thot populli, zhig atë punë që nuk arrita të jem gjatë luftës kështu, gjithë ato përgatitje, gjithë ato sakrifica, gjithë ato mësime që i kisha, nuk arrita të zbatoj në frontin e luftës. Në frontin e luftës, por e bën shokët, e bën vëllezërit, e bën miqt dhe kështu që unë e vujta në burg. Del nga ushtria dhe vazhdon merresh me aktivitetet e tua. Cilët ishin shokët kësaj radhe se Milejmi veç kishte ikë? Do më thonë 92-93 kam pa për herë të parë edhe Adem Jasharin me Hamzen, me Ilas Kodër, me gjithë grupin e Drenicës, por në një farë forme na u shkputën lidhjet dhe mu dukte vetja pak ka shumë që jam të i nejt kot. I lënë pas dore. Kot, jam të i nejt kot nëse s'aktivizohem. Dhe kështu që këta lëkë që këja e ka ditë, të më thonë aktivitetin temë dhe kush jam dhe kështu që ram kontakt. Pasaj vjen 99 ty të gjenë në burg, që e përmende disa herë me keqardhje, me zheg, që si shë jashtë ja bëje bam. Po, është shumë e vërtet se unë në momentet më të vështira i kam pasë edhe më të thuje që 2 javë ditë nuk muj ta përshkruaj gjendjen time psiqike kam fjalën, pse rash në burg. Pikërisht në këtë kohë. Pikërisht në këtë kohë. Si nuk i mora masat, por ishte e kotë, sepse unë isha tash para një faktit kryen, isha në burg dhe i thash vetit detyrë. Me qëndru. Do të qëndrash jenë në burg, tash ka marru gjithçka, do të përballash me këto. A merrnit informata nga burgu? A dinit se çfarë bëhej jashtë, çfarë ndodhte jashtë? Po, informatat ka qenë shumë cungune. Ato gazetat që na vinin ishin cop të prejme. Sigurisht, se ishin të censuruara. Mirë po, edhe aty mësënim diçka. Nga provoja, sa që vinin gazetat cop, unë e gëzohesha për arsye se edhe pse nuk e dinja saktë çka po ndodhte jashtë, e dija që diçka po ndodhe madhe. Dhe kjo ishte një informacion, në pa informacion. Kur e more vesh për ngjarjen që kishte ndodhur në Prekaz? Ishte, do më thonë, momenti që morëm lajmin që lufta në Prekaz, sa që ai mobilizimi i madh që ndodhte edhe aty për rreth burgut, ndigjoshin automjete, mobilizim, kështu që ne kuptuam se diçka e madhe po ndodhte. Kur thunë ne, a ke ndonjë shok konkret që mund ta përmendesh? Ishim Liborna Leu, ish Avni Klinaku, ish Naiti Hasani. Naiti nuk ishte në atë kohë, ish Avdia Mehmedovi që ka qenë. Hajredin Hyseni, ishin burgosën aty që na kishin dërgu Ekrem Kastrati, do më thonë që na kishin dërgu disa nga burgu i Prishtinës, e disa kishin qenë aty duke vujt burgun, si Bajro Xhemali, Hajredin Hyseni, ata kanë qenë duke vujt burgun aty. Dhe shfaqen ato pamjet për... Që u shfaqen gjithë botën. Po, që u shfaqen gjithë botën. Mirë po, në atë ditë pat vizit edhe Avni Klinaku, po atë ditë më thonë, edhe erdhi pak i gëzonë, po thëtë në verë nuk i këshin vra Ademin, sepse më thanë familja që është vetëm një propagandë që ka hapë Serbia, montazh, për arsye se Ademi ka shpëtu. Mirë po sa e pash në atë storin RTS-it që e dha, unë faktikisht e njehja Ademin. Edhe identifikova. E identifikova, thash fatkeqësisht na duhet mohemi se edhe ishte goditje e madhe, domethënë edhe për mua personalisht e kisha njoft, po tham drejtën edhe për UÇK-n, për arsye se pas gjithë asaj unë kam qenë shumë në një dilema, a do të vazhdon, as do të vazhdon, për arsye se ishte godit kreu i UÇK-s. Edhe ata jo pa qëllim kishin bërë atë, se synonin që me goditin... E kanë identifiku mirë targetin e vetë. Po, dhe të tshunin luftën shërimtare.
Dhe ishte ajo, do më thaj momenti që unë thamë se ishte një ndër momentet më të rana të jetës time në Borg e kam përjetuar atë. Ty të transferuan njerë nga Dubrava dhe pastaj në bombardimet e Dubravës u gjende prapë në Dubravë. Po, kjo është... Si ndodhi kjo? Gjatë kësaj kohë që na kanë largu ne pej në bombardimet e 99-s, desha Burgut Dubravës, i kanë larguar të burgosit ordiner dhe kanë lënë burgun, e kanë shëndru burgun e Dubravës në një bazë transishme ushtarake policore. Dhe kishin, aty e kanë shfrytzu pastaj për gati një vit atë bazë. Dhe ne në burgun e Mitrovicës Sremit aty i kemi përjetu, dhe më thoma, fillimin e bombardimeve, ka qenë një burg, një të mërshëm. Kushtet skandaloze? Përveç kushteve kanë qenë sjelljet e gardianëve, sjelljet e personelit burgut. Ishin të gjithë serb apo shqiptar? Ishin gjithë serb. Kishte edhe hungarez. Do më thonë, 2 a 3 kanë qenë gardian hungarez, edhe të tjerë kanë qenë serb. Por aty kujdesej drejtori i burgut, një Trifun Ivković ka qenë, i cili ka qenë shok i ngushtë i arkanit. Kur thua kujdesej t'ja, unë nxinte jetën? Po, kujdesej për me në nxi jetën. Kështu. Se kur the kujdesej duket sikur po thu që ju kishte në hatër. Jo, ai kujdesej personalisht që të na nxin jetën. Një digresion i shkurt, ka qenë aty gjatë asaj kohë një gardian hungarez, një djalë i ri, edhe sillej gjithmonë mirë sillej. Ka qenë i njerëzishëm. I njerëzishëm. Një ditë erdhi më hapi qelinë dhe tha, dugolli tha, kam urdhën me torturu. Thash, po mirë. Zbatoj urdhën. Zbatoj, tha, po më vjen shumë keq. Tha, unë e di, tha, që nuk e bërë, asgjë s'ke thyra ende as kur gjë, ti jetoj majt burgun, por ka ndryshuar rrethonat. Tash nuk bëhet fjalë më për thymje reni apo për asgjë tjetër, por kam urdhën edhe atë prej drejtorit. Edhe këtë e di, tha, unë mundëm me mbyll derën, se veç unë e ti jemi këtu. Me bo kince? Edhe kince po të rafi. Por, mramje unë dyshoj se kanë me arme të kontrollu. Edhe, po nuk e bëra punën, unë iki dhe i le fëmijët e mi pa bo. Atëherë thamë, po krye detyrën. Dhe vazhdoj detyrën, deri sa u lodh dhaj, edhe më lashtu të shtrim. Në mramje erdhë drejtori burgut vetë, qaj Trifuni, po, edhe tha, s'kidaj, s'deshu krejtë. Kur ma pa trupin me shenja, ja tha, mirë, kera pej kreveti, pej shtratit, sepse kur vinin të... Komisionet për drejtat e njeriut? Të kryqit koq, ndërkombëtar, komisioner të kryqit koq ndërkombëtar, dhe na shihnin me shenja, me njolla, a i thëki jo, ne nuk i rahim, po këta porzohen natën pej krevati dhe që kanë... E ku ka qenë qëllimi asaj rahja? Jo, vetëm shfryrje. Me ta ullë moralin? Vetëm shfryrje, asgjë tjetër. Ata e dinin që moralin suna rëzojnë, për arsye se kishin banin me njerëz të përgatitun, por veç shfryrje ka qenë, vetëm shfryrje. A mos ishte në zakmarrje për në një gjë që kishte ndodhur jashtë në ndërkohë? Ajo ndodhte në vazhdimsi, sa herë kishin humbje këta në teren. Dhe ju e merrnit me qefa të dru, se dini që ishte lajm i mirë. Ne dinim që kur vinin dhe shfryeshin te ne dinim që po psojnë humbjen në teren, nga UÇK-ja. Ne bie me u gëzu për dajak. Po në një farë forme. Edhe kjo ishte domethënë edhe për ukshin hotin i cili u soll. Që është ende i pagjetur. Ende i pagjetur fatkeqësisht. Edhe unë them që shoqëria kosovare, elita politike pej pas luftës e këndej, po në një farë forme edhe gjatë luftës, këti njeri ka hyrë në hak. Sepse asnjëherë nuk është ngrit zani, nuk është kërku lirimi i tij në mënyrë institucionale apo ngritja kërkesa për lirinë e tij, apo fundja mram edhe shkëmbimi që ka ndodhur gjatë i të burgosurve, i zonjë që ka qenë rasti i aty në ushtarëve serb që në zonë Shalës, po
po ju nëzallën pashtrike, ju nëzallën në zona tjera, dhe unë nuk them që ndoshta e kishin lëshu, po veç kërkesa që të bëj lirimin me kusht, po unë them që ai ndoshta do të ishte trajtuar më ndryshe. Cili është informacioni i fundit që ke për Ukshinatin? Informacioni i fundit është që na, domethënë, sot Jo, nga burgu flas. Po, nga burgu, është tash është 19 vjetori i zhdukjes ti. Kur na kanë kthy pej burgut Sremit, na kanë qunë Nish 3 ditë, aty na kanë marrë 3 ditë, dhe kujtohet si sot sa herë që e torturonin Ukshinhotin, ja përmendin ke dash mja zaveni në Rrugovës, pritet tash. Unë thamë që jo ata që kishin në një informacion se në fund prapë kush është Rrugova, kush ai, po vepronin me porosi. Jo, vepronin me porosi nga shefat e tyre që me ja u gërdit edhe juve Rrugovën. Po, ishte një mesazh që e jepshin, domethënë, edhe me këto sjellje. Pastaj në burgun e Dubravës, ai 2 ditë para se t'i vija fati që t'lirohet, sepse i s'ka dënte dënimi, ai u morë me 16 maj, 2 ditë para kohe, ishte ditë pushimi, dhe e nxorën, si sot më kujtohet, doli Pacauk, përshëndet, se ishim më shumë burgosën në atë krahun që ishim në Dubravë, edhe tha, djema tha, shumë shpejt do të shihej. Këte, domethënë ka pas fjallën e fundit, mori ato plaçka që kishte me vete, nxorën jashtë, përcëllëm nga dritarja deri dikun dhe u drejtu nga hyrja kryesore që ishte në atë burgun e Dubravës, dhe ma nuk e kemi pa. E cili është hamendësimi juaj? Unë kam një ide, edhe unë nuk iki për asaj, edhe thamë se veç nuk ka vullnet politik që të bëhet presion mbi Serbinë, o të kushtohet me këto bisedime që kanë ndodhur, që t'jep informacione Serbia, sepse është e pamundur që mos ketë informacione për arsye se nga durët e tyne. Aty është duk. Unë kam një variant i cili e kam pas bën një shkrim më herët para ndoshta 3 vite. Dhe si shkas ka qenë një intervistë e këtij drejtorit burgut që e ka dhënë për një televizion, gjëja se ai flet në piedestal për Ukshinhotin dhe thot oponentët politik kosovarë kanë zhduk, e kanë vrarë për arsye se ai ka qenë njëri më meritori që të jetë president, të jetë në vendet udhëheqëse, dhe ata e kanë zhduk. Unë them se atëherë kam titulluar dhe shkrimin se qenë ka e vërtet se kriminali kthehet te vendi i krimit. Ukshinhotin jam shumë i sigurt se organizimi që ka bën ai drejtori i burgut, sepse ka qenë shumë i fuqishëm në strukturat e pushtetit Miloševićit, ka qenë shumë i fuqishëm. Ka pas shok ngusht Arkanin, 3 herë e ka sjell në Mitrovic, mbrana aty në dhomë ku ishim në dhomën e madhe, me provokime të ndryshme, ejani, po ju lirojmë Arkanit të na, po ta luftojmë UÇK-n që po ju lirojmë nga burgu. Dhe unë thamë që për t'im shef gjurmë të krimit vet, edhe asaj torturë, se gjithçka ka ushtruar mbi Ukshinhotin gjatë kohës sa ka qenë në burgun e Sremit. Sepse një kohë ato e kanë marrë vet, e kanë marrë në izolim dhe nuk ka qenë bashkë me ne. Dhe ne dëgjonim se është dikun aty, por nuk e shihshim. Ne tjerët ishim bashkë, dhe vetëm kur kanë fillu bombardimet, pas një kohë e kanë sjell te ne në dhomën ku ishim afër 50 veta, dhe thamë se nga gjendja që e kemi pa edhe e kemi vrejt, sa u gëzum që e pa Ukshinhotin atë që edhe u pikllum, për arsye se ishte në gjendje të mjerueshme, edhe fizike, edhe psiqike. I shihej njeri i të merrun, domethënë, edhe pse nuk falte, nuk jepte asnjë informacion se çka i ka ndodhur, për arsye se ishte
shok për të, mas gjithë atyne që kishe kalu, po vrej se ndaj ti ushtrush gjithçka. Gjithçka e keqe. Që ka mujt me pjell mendja njeriut. Dhe unë them që kë po të kapët kë njeri, kë do të jep informacione dhe si ka ndodhë. Po dhe informacione dënon veten në verë. Po mirë, po drejtësia do të shkojë në vend. Edhe unë them se rasti më i lehtë për të zbardhë drejtësinë, të vijë drejtësia në vend, është rasti i masakrës Dubravës, edhe rasti i Ushqin Hotit. Për arsye se shumë është e qartë situata. Ka vepruar zinxhiri komanduesi i shtetit deri te gardiani, domethënë deri te gardiani i fundit. Nuk është që ka ndodhur gjërat rastësisht. Jo, as pak. Aty ka qenë plan shumë i mirë menduar. I mirë menduar për që të bëhet aty. Dhe për të vazhduar, domethënë për masakrën e Dubravës, na kanë sjell pastaj 3 ditë na kanë mbajtur në Nish, pej Nishit 3 autobuse na kanë ngarku, na kanë lidhur me pranga dhe me një zinxhir gjatë i cili na ka lidhur pastaj secilin nga duart e lidhura në për karrige të autobusit, që tim domethënë ka qenë një dobjo siguri. Po. Dhe da ka nis për Kosovë, për ne nuk dinim çka po bëhet, edhe ishte shumë. A dinit që po ktheheshit Kosovë? Po jo, nuk kishim idenë për arsye se veç kur e pat veten në territor. Kur e pam veten që henëm në Podojev. Dhe ishte për ne pak e befasishme për arsye se një vit më parë na larguan për shkaqe sigurie, tash po rrezikonin edhe ata vet, sepse ishte gjendje jashtëzakonisht e vështirë, e tensionuar, bombardimet e NATO-s, gjithçka ishte në kaos, luftë e hapt, përpas me UÇK-n ishte edhe me NATO-n, edhe kështu që unë them pak ishim të habitur, çka po ndodhte, pse po na bin në Kosovë ku ishin kushtet shumë më të vështira të sigurisë. A keni menduar ndonjëherë që gjatë rrugës me ata kanë pas plan edhe me ju përdorë si mburoja njerëzore? Po. Momenti që kemi filluar të mendojmë se diçka është të përgatit, ishte momenti, unë kam qenë në autobusin e parë me shok nga burgu i Nishit, e 2 autobusa tjerë kanë qenë mbrapa. Tash kur e kemi kalu Llapushnik, mes Llapushnikut edhe udhkryqit në Orlat. Një autoblind e ushtrisë serbe, ajo filloi të lëvizte herë hynte në mes autobusit parë, edhe dytë herë lëvizte mbrapa në mes autobusit dytë dhe tretë. Dhe tash e kemi po një avion të NATO-s i cili ka fillu zhurmën e digjuar. Ishte ngrit dhe ishte ofru momenti që duket e ka hetuar atë autoblindën edhe për të godit. Ka kalu autobusi i parë, unë që kam qenë, edhe jemi drejtu për Malisheu, për arsye se ura në Llazic kishte qenë e bombarduar, e prishur. Dhe nuk kemi pa me gjatë, sepse vazhduam, por kemi dëgjuar një detonim të fuqishëm. Shpërthim. Dhe pastaj nesërmen kanë ardhur, sepse veç autobusi i parë ka lëviz për Dubravë, nesërmen ka erdhen edhe shok tjerë që ishin ata 2 autobusa dhe ne kanë rrefyt ngjarjen. Autoblindi që ka hyrë në mes të këtyre 2 autobusave të mram, a godit aq preciz pej avionëve të NATO-s sa e ka azgjesu komplet. Pa i prek autobusit. E ka azgjesu autoblindin dhe i ka mbyt 4 ushtarë që kanë qenë brenda të serbë. Dhe në atë moment tregojnë ata shokë që kanë qenë aty, thotë i nale autobusat, gardian që ka qenë në përcjellje edhe të tjerë jashtë autobusit. Kanë dalë me faqa u bë? Kanë dalë kanë në fut në pyll. E lanë burgosurit në përmend. 15 minuta aty dikun të burgosit kanë qenë të lidhur, s'kan pas mundësia sa të largohen me gjithë ata militare, paramilitarë që kanë qenë aty për rreth. Në përshkurrë. Po, dhe kur ka përfundu ky aksion dhe avioni i NATO-s është largu, kanë fillu
me orë brenda edhe gardian, por ata shokët atyne që u vranë të më thonë atyne ushtarëve, serbë, të merrun edhe të mlefosën, kanë dasht që të vrasin të burgosit si shenjë hakmare. Si shenjë hakmare. Tash për me zbërthy pak ma shumë si aty ka qenë një plani përgatitun dhe ka funksionu gjithçka. Tash ata gardian që kanë qenë të na rujt neve dhe të na dërgu, që nish dënin të na me drum do ishin me na nxjerr shpirtin, të na rre për çdo 3 ditë, nuk i nal, sa që plakut në zirë agjës në zirë të komaronit ja arro mbi emnin, ja thynë komën, plak 70 vjeçar ka qenë, ja thynë komën me drum, ja thynë komën të e rej. Dhe tash po thu, ata gardian që dëshin atje me na myt, tash tu na mbronin. Në autobus. Në autobus, sepse qëllimi ka qenë t'ju çojnë diku tjetër. Po, dhe dialogun që e kanë pas me ata tërbumt militar, kanë qenë kemi urdhën që t'i dërgojmë kështu si janë me një vend. Nuk lejojmë asnjë të vritet apo të mungon. Kemi urdhën nga Miloševići, kështu saqë në një moment ata militarë tjerë filluan ta shohin Miloševićin e filluan po të paktën bile veç njonin. Sa me heq zhegin. Jo nuk i lanë as atë, ta futën aty, i kanë prej ca, po prerje sipërfaqësore në kokë, në durë, kështu, po jo fatale për jetën. Dhe kështu aty kemi filluar të mendojmë pse këta u sollën kështu, domethënë ka qenë një plan i përpunuar. Kur na dërguan aty, filloi një jetë kështu, si më thon, silleshin në një farë ftofësie, nuk ndodhte asgjë, për ditë sillnin të burgosun tjerë u mbush të gjitha pavilionet, sollën nga burgjet e Kosovës, pastaj i kanë sjellën 150 ma shumë nga Gjakova që i kanë marrë nga shtëpitë e tyre, kështu edhe e bën numrin dikun ka qenë sipas një regjistri që kemi has me vonë, kemi gjetë dikun rreth 950 kanë qenë burgosur aty të koncentruar. Dhe qëllimi ishte? Dhe qëllimi ishte doli më vonë, filloi nga që thash gjatë këtij intervali kohor, ata e kanë shfrytzuar si bazë ushtarake atë. Kanë instaluar si duket edhe pajisje që dhon sinjalizuese dhe me datë 18 apo 19 dikun NATO ka bombarduar pavionin C, në cilin jenë vrarë 4 veta. Pa e ditë që ajo ka qenë mbushur me burgosën. Edhe në Vertopolli, do të thonë një burgosën politik, është vrarë aty. Dhe fillun të godasin pavionet rend. E goditën atë pavionin C, që ishin të burgosën, e goditën një pavion që ka qenë i zbrazët. Aty s'ka pas burgosën. Dhe tash ne, si mas logaritëshëm që tash në pavionin tonë, da ishëm në mbyllën, gardiant ikën, dolen jashtë amurëv, dhe ne me të më të mbuju. Dolen më shirët natës. Dhe tash, që na shpetojnë neve, dhe na shpetojnë me pastaj edhe nga një plan i kurdisur që do rrefej tash, kanë qenë burgosit ordinerë, që për mu kanë qenë herojt e ditës, burgosit ordinerë shqiptarë, që kanë qenë duke punu jashtë, në kopsht apo diçka në kuzhinë, kështu kanë pas edhe mjetet punës, lopata, katësi, diçka kanë pas. Edhe, po se kanë dalë gardiant jashtë burgut, ata kanë ardhur me ju. Ata kanë ardhur dhe i kanë thy dyert e burgut, edhe në kanë nxjerrë ne jashtë. Ne kemi dalë pastaj nga gjithë aty, edhe nga pavionet e tjera, kështu kanë vepruar në gjithë ato pavionet që kanë mujt dhe i kemi nxjerrë. Edhe burgosit që kanë politik nga Gjakova, edhe nga burgjet e tjera, domethënë edhe kemi dalë gjithë para kuzhinës, ka qenë një ambient i hapur aty. Edhe ne me shpresë po na detektojnë pe lart avion, po nuk tash
bombardimet atë ditë Ndalun me aq. ndalun, hënën të burgosit, jo të burgosit, po hënën gardianet, po për çudinë tonë, edhe të burgosit serb, të cilët I kishin armatos. Ata ishin të burgosur, por tash hënën në cilësinë e gardianëve me armë, të armatosën, që I kishin marrë prej burgjeve të Serbisë. Edhe tash na arrestuan para atij pavionit që ishim B, në pavioni B, edhe unë isha afër si në fillim dhe dëgjova fare mirë një Branko ka qenë një gardian mbikëqyrës, edhe po e urdhënën një të burgosën serb, dhe ai I armatosën ish, tha hin edhe shif si është gjendja e dryve, e kyçeve. Po, edhe tash ai ka hyrë edhe I ka po demoluar krejt. Tha është e pamundën me I rregullu se ishin demoluar krejt. Dhe tash unë e lidhi këtu, thamë se burgosit ordiner për mua kanë qenë heroj se na kanë shpëtuar, sepse ata po të na fotnin edhe na nxjerrin kështu me porosi për ekzekutim, sepse ekzekutimet ndodhen, po ndodhen në një formë tjetër. Edhe tash na kanë futur hynin brenda, por mos dilni prej derës kryesore. Ne tash ishim brenda, thoje të lirë në ndërtesë dhe gardian tash nuk futeshin më brenda sepse frigoheshin, por rrinin jashtë. Dhe natën kur erësohej, nuk rrinin as jashtë, po dilin komplet jashtë a mureve të mëdha. Dhe tash bombardimi I dytë I NATO-s që ka filluar pastaj me 21 maj, që ka pas pasojë më të mëdha, dikun rreth 23-4 janë të vrarë prej NATO-s, ka qenë I tmerrshëm, gjithë ditën kanë bombarduar. Kanë bombarduar kuzhinën, kanë bombarduar objektet për rreth, sallën e sportit, pavionet tjera, dhe ka pas domethënë dome të mëdha edhe në objekte, po edhe në njerëz. Mirë, po si duket ka fundi I ditës, në ato e ka kuptu diçka që nuk është në rregull. Ne dhe e ndaloj bombardimin. Për hir të vërtetës, ne nuk besonim që prapë nuk do të bombardon, se ishte s'kishte asnjë lloj informacioni. Po, një situatë shumë e nderë. Dhe atë natë kemi flejt jashtë nga frika që do të bombardojnë, kemi flejt jashtë në fushën e sportit, që është në anën e epërme të pavionë, dhe kemi mbledh edhe të vdekurit, edhe të plagosurit, edhe kemi mbledh në fushën e sportit, atë kemi flejt gjithë natën. Kemi ndigju disa zhurma jashtë, si mobilizime, po I merrshim si të zakonshme për arsye se nuk e dinim çfarë. Ishte gjendje lufte. Gjendje lufte. Traktora, kamionat mëdhaj, u dëgjoshin që ofroheshin afër murit, po ne nuk dinim çka po ndodh. Dikur po pse s'tentut me ik? Jo, kanë tentuar me ik, po ka qenë e pamundën për arsye se gardianët ishin rreth e rreth. Rreth e rreth, plus asaj kishte plani shumë I sofistikuar që në 3 rrath ishim të survejuar. Po, kanë tentuar disa të ikin dhe disa I kanë vrarë, disa I kanë kthy. Që më na dhonë shenjë që mos e mendoni. As mos mendoni. Dhe tash çka ka ndodhur? Nesit mëngjes herët, ka hyp një gardian që nuk më kujtohet kush në karakullën që ka qenë afër fushës sportit dhe ka thënë për 15 minuta, ndëgjoni, për 15 minuta të bëni gati, sepse do ju transferojmë nga këtu se s'ka kushte, më do t'ju çojmë nish. Ne kemi filluar ashtu si ishim të molisur, dërmum, të mobilizohemi, të marrim ato gjësende të tjera që I kishim për mos me I harru. Po, mos me harru. Edhe kemi filluar që të bëhemi, edhe na urdhnuan të bëhemi një rresht I trash. Rresht. Po, ne nuk na shkonte mendja çka kanë planifikuar ata. Edhe jemi bën ashtu rresht I trash, domethënë 5-6 në rresht ishim shumë veta. Edhe për një moment më kujtohet se një shok I burgut që ishte edhe në Srem, po më thet, o bacëm theshin, hajde tha një visar Balloqi, hajde tha,
Bomi na sërejmit, bomi bashk, edhe ku të na qojnë t'jemi prap bashk. Mirë po nga që kishin hyrë njerëz shumë burgosën aty, një pjesë kishin met këtu, një pjesë me lartë në rresht, edhe unë po tham, i thash, dalmi në fillim të rreshtit, dalmi gjithë në fillim të rreshtit, se ishte pa mundu me thonë, largoni se ne po du të burgosim tjerë. Dhe ashtu kemi dalë. Kam dalë dikun me rreth 4-15 veta që ishim në këtu, edhe ata kemi fillu të lëvizimin, dalmi në fillim të rreshtit. Dhe shka ka ndodhë? Ala pa shku, në atë vend ku kam dalë, kanë hy të djemë 3 Drenicës. është plëcu rreshti. Po, pjesët që mungojshë. Edhe ne kemi fillu të ecmi, dhe për një moment, si kur në ndër, si një ndër dhe keqi, kur e sheh edhe nuk beson, kemi ndigju krisma dhe detonime, shpërthime. Kam këthy kryt shah, kemi këthy kryt gjithë, shapo ndodhë, kemi po përmi mungret, burgut aty burgu i madhë, që kanë hypë kamiona që i kanë afru afer, se burgu i ka mungret e larta, dikun 4-5 metra, dhe kanë fillu të gjujnë granata si kur dardha, si kur të hypsh në... Po, dhe të hypsh gjujsh të vjersh dardha. Aq shumë kanë fillu me gjujt bomba e granata dore. Edhe shpërthimet kanë qenë aq të mëdha, sa këtash kemi fillu t'ikmi gjithë, ka kemi mujt. Ata kanë gjujt me prella, me granata, dhe tash kur kanë pase po levizim, po ikmi, kanë fillu të gjujnë me armë të ndryshme, të kalibra të ndryshme, mitraljoza, pushka automatike, gjitha llojet e armë. Edhe tash kanë met aty shumë të vramë. Sidomos kanë met të vramë nga bombat që i kanë gjujt në fillim. Që sot kur më kujtohet, thamë, sa pa fat ata djemë që aty ku dola, të gjithë kanë qenë të vramë. Po ama sa me fat ti që ke lëviz. Po faton që kam lëviz, po sot pa fat ata që zonën atë vend. Edhe gjithë kanë me të vramë, vetëm një ka shpëtu, një Elmi Gjulani, edhe ai ka shpëtu. Rasisht. Kur kanë gjujt, është rëzu, dhe kufomat i kanë mullu, e kanë shpëtu. Po. Dhe kështu pastaj kanë fillu nga larg gjujnë me push snajper, me gjithë shfarë. Kështu që ajo ditë ka shku kështu. Ne kemi fillu të mobilizohemi, dikush bartë ata të plagosën, dikush të fillan të siguron ushqime, sepse s'kishëm ngranë 2 ditë. Dhe tash strehoshim gjithkun ku mundeshim. Dikush strehimi më i madh ka qenë në podrumin e kuzhinës. Kuzhina ishte damtune e bombardune, po podrumi ishte më i sigurt. Se ne tash përpos që na sulmun serbët, na mendojmë që do të psojmë edhe nga bombardimet e NATO-s. Dhe kemi marrë një veprim. I kemi heq llampat që kanë qenë llampat gjata të plastikat e neonit, janë gjata. Dhe me to kemi shkruar në fushën në mes help. Që avionët me kap situatën, dhe si duket edhe ajo ka qenë një informacion shtesë që e morën NATO edhe nuk kanë bombarduar. Domethënë ajo na kushtoi pastaj nga serbët, për arsye se ata hynën me pastaj hynën të maskuar, tash hynin vetëm të maskuar, të armatosun, hynin grupe 10-15 veta, të armatos, të maskuar, edhe ekzekutonin. Plus asaj shqiqonin nga karakullat që ishin për rreth, me dylbi, ku fshiheshim, ka pas raste që nga për puseta janë hyrë njerëz që të strehoshin, dhe nga që janë vret me dylbi, edhe e kanë largu pusetën dhe kanë vendos bomba. Domethënë kanë gjujt bomba që ti ekzekutojnë. Kështu ka pas disa raste që i kanë ekzekutuar me bomba nëpër puseta.
S'po të pyes sa veta kanë humbur jetën aty, se me sa kuptova numri është ende i pa përcaktuar përfundimisht. Deri tani numri dikun 120 janë identifikuar që të vranë, po unë mendoj që është numri më i madh. Me çka ke pa me sy? Me çka kam pa me sy, sepse shumë e figurojnë edhe të zhdukur, dhe që nuk dihen. Këto 120 janë të identifikuar, por unë tham që janë më shumë për arsye se mbi 200 kanë qenë plagosur. Qartë. Më thuaj të lutem si shpëtut përfundimisht. Të them drejtën, akoma se din. Tham nuk e di çka ka ndodhur. Ka ndodhur një mrekulli. Ndoshta ka herë tham se Zoti i madh. Populli thotë që kur nuk e shruan Zoti nuk ndodh asgjë. Edhe unë thamë që nuk e di, nuk e kemi pas vdekjen, në shumë rasti është tepër e pa imagjinueshme si kemi shpëtu. Asnjë nuk kemi menduar se do shpëtojmë. Por ndodhi kjo. Ashtu filluan ekzekutimet atë ditë, ministrat 2, ministrat 3 kanë vazhdu të njëjtat, dhe dikun ka mbrëmja apo ka mesdita, kanë ardhur prap. Ashtu, fillun ekzekutimet, fillun gjujtjet, edhe më kujtohet isha në podrumin e kuzhinës me një grup shokësh, cilët edhe na fillu me bo një farplani që të tikim. Ideja ime ishte që të organizohem grupe të vogla, edhe mjetë kishim, tash kishim lopata, kishim siguru, dhe njëkohësisht të vepronim në shumë drejtime të dëmtonim murin dhe të largoheshim. Mirë po, si duket shokët e vjetër që ishim, unë konsultova dhe me ta dhe asnjë nuk ma aprovoi këtë plan. Të gjithë ata që ishin ishin më të ri dhe pritshin nga unë. Tash filloja e ndjenja përgjegjësisë dhe unë sikur fillova të mendoj tash po mirë nëse dikush vritet. Ti je pishman gjithë jetën, ndërgjegje. Dhe thash po presmi te i nesër. Po presmi te i nesër. Një grup tjetër që edhe se ka pas shumë të burgosën, kish pas njëjtin mendim me mua dhe ata kanë fillu gjatë mbrëmjes kanë zbatu këtë farplani që edhe unë mendova. Të gjithë në mëngjes i kemi pa të vramë. I kanë vra jashtë dhe i kanë sjell te dera kryesore. Për me ju dhënë shembull ju tjerë. Dhe tash ndodhi, domethënë, një ditë pas ndodhi ajo ngjarja që u ndërprej, filluan gjujnë bomba, dilni, nuk dilnim nga podrumi. Dhe dikur kur filluan gjujnë edhe bomba, aty tash edhe ishte e pamundur me qëndru se ish stërngarkun ai podrom aty dhe fillum dalim. Apet dalja jashtë në barë ishte një mundësi më e lehtë ndoshta për të shpëtu, ishte një probabilitet më i lartë për të shpëtu dhe dalëm. Na bënë rresht aty dhe fillun edhe nga paviljonet tjera i nxërën të burgosurit, edhe na qunë të salla, ka qenë një sallë e madhe aty, na ngujun gjithve aty. Edhe nga gjitha onë të rrethum me ushtar, gardian, shka ishin ata nuk e dinim, se këtë gjithë ishin të maskuar. Të armatosur fort, dhe thanë, për pak do të dihet fati juaj. Her pas here na provokonin nga drejtarët, gjunin nga një shishe ujë brenda dhe në gjithçka mendonin që ishte ndonjë bombë, në granat. Po, dhe filluan aty ke pas, domethënë ka qenë një skenë jashtëzakonisht e prekse, ke pa njerëz duke përqafu me zveti, duke e marrë halallin njëri tjetrit, sepse ishte nuk dinim aty momentin e pritë, domethënë prishim çdo moment që të ndodhte ajo më e keqja. Dhe kanë ardhur 2 civil, ata s'kanë qenë të maskuar, si mas informata kanë qenë punëtor të UDB-s të regionit të Pejës, dhe i kanë urdhëruar që të
këta me moska që të numërojnë sa janë të vramë. Edhe i kanë numëru, i kanë ardhë, i kanë raportu atyne, edhe kjo ka qenë, do më thonë... Një numër nuk dëgjut? Nuk dëgjum numër, i kanë raportu atyne, edhe veç ka qenë një urdhën që në kanë dhënë tash kanë thonë. Tash i përfundoj gjithë shka. Shkoni në për pavione, mos ofrohi nga të murëv, sepse do ju vrasim, shkoni në për pavione, rreni dhe nesër do vinë autobuset e do ju largojmë nga këto. Ata si duket, atë ditë kishin pas prit që të vinë autobuset, por si duket ka ndodhë diçka dhe veç i ka nëmru të burgosërit dhe nuk dhe e vram edhe të plagosërit dhe shkum, do më thonë ndodhi ajo u largum edhe nesit me nëgjes ka nërë autobuset, do më thonë me 24 maj ka nërë autobuset. Po një element tjetër që është shumë me rëndësi, do më thonë, për opinionin, është e rëndë, do më thonë, është tash unë kur po e rrefej dhe po rëndqithëm, aq ka qenë situate pa shpresë, aq ka qenë situate rëndë, kur çdo kun shishjet të vramë, çdo kun, se perimetri i Burgut, do më thonë, është mjaft i madh, po për atë numër të vramë të burgosërish, është shumë i vogël, për arsye se çdo kun të vrarë. Dhe 2 veta e kanë varë veten. Veç kur i kemi parë që e kanë varë veten, se së në kanë përballu atë situatë. E kanë varë veten, do më thonë kanë bo vetvrasje nga situata tepër rëndë. Dhe të nesit në kanë marrë nga ato pavione, nuk në kanë la asgjë që të marrëmi me vete, gjitha që kemi pas, ne kanë nalë aty, bile kujtohet, unë e ruja një album të fotografive, të fëmijëve, edhe të familjes, edhe ku dhe që shkaja, në për çdo burg, e ruja që atë album, se nuk e dija a do i shishja mos. Po ti gjallë? Po unë i gjallë, apo fëmija, sepse nuk dija asgjë, a kanë shpetua, ku janë, si janë, a do i shoh mo. Po të pak të thisha ti kam në fotografi këtu, sa të jam gjallë, ti shoh. Dhe e di që ai ka qenë një moment shumë i rëndë për mu, ma gjetën atë album, dhe thash qka unë kjo, thash po fëmijët i kam. E marën, para e gjunë poshtë, i hëpën me qizme, e shkelen, thanë, po qka po duhet, po s'kimi po mo, nuk do t'i shish mo, qa po duhet. Dhe kështu që, dhe më tha, ishte ai moment na shpetum, sa shpetum aty, na hypen na për autobusa dhe na dërguan për Lipjan, po edhe në Lipjan, në burgun e Lipjanit, para me në sa shpirt kriminele kanë ata serbet, dhe më thonë që kanë qenë këto police ushtare. Na gjende që ishim 3 ditë, 4, pa ngron, pa pi, dërmun të shumicat plagast. Demoralizohen. Edhe aty na organizuan atë pritjen në thojza, se çdo burg e organizojnë, na kanë organizuar pritjen, rrahje masive. Nuk kursenin, a i plagosën, apo i vjetër, a i rria, i smut, hiq, nuk kursenin. Edhe aty na organizuan atë pritjen. Mikpritje në dashur. Po. Dhe aty na kanë mojt një kohë, nga 24 deri me 9 qershor. Por edhe aty kishtë qenë plani që të bëhet njësaj. Pse po them këta? Burgu i Lipjanit, se unë kam qenë edhe ma para në burgun e Lipjanit, është burg që ka qenë për të mitur dhe nuk ka në i siguri ku me ditë sa të madhe, po edhe tikësh në atë kohë ka qenë pa mundën për arsye se aq shumë ka pas ushtare, polici, të i na rujtë, të i na majtë të rrethunë, sa ka qenë pa mundën. Mirë po kanë vepru, kështu, i kishin në mes pavionëve, i kanë fut cisterna ushtarake, edhe i kanë kamuflu me gjethe që duken si kur tangse. Dhe një anti-aeror, apo 2, herë gjunin
aeroplanat, gjëja që po i sulmojmë, ata i sulmojshin, po nuk ka qenë se nalësia ka qenë aqe Nuk ka qenë sulm real, ka qenë thjesht me ju tregu. Për t'u tregu se jemi këtu, edhe që avionët e NATO-s gjujnë prapë në edhe që juve me mbet viktimat NATO si aty. Po, dhe sikur e kanë bën planin në burgun e Dubrovës, ashtu edhe në burgun e Lipjanit, ashtu kanë marru skemen, por fatbarësisht ajo nuk ndodhi, për arsye se si duket. NATO tashmë kuptoi që burgjet po përdoreshin po përdoreshin mish për top. Na përdonin neve mish për top. Dhe me 9 qershor erdhi lirimi. Jo, as pak. Lirimi nga Lipjani. Jo, nuk ishte lirimi, ne atë 9 qershor ishte natë, fillun bombardime nga, jo bombardime, po krisma pa kontrolluar të armëve. Shumë armë kanë gjujt atë ditë. Edhe ne nuk e dimë çfarë po ndodh. Ne mendojmë që ndoshta kanë hetu ndonjë organizim të QK-s që po ofrohet na shpëton dhe këta po i kundërpërgjigjen. Po ato kishin qenë armë gëzimi të serbëve, për shkak se ishin në shumë marrëveshja e Kumanovës dhe ta të largoheshin. Edhe atë natë na kanë ardhur në mbrëmë, dikun ka qenë 12 e natës, ne kanë lidh dur të gjithëve. Mbrapa edhe jo me pranga, po me një lloj plastike që janë shumë të mërshme. Aja hyn në mish edhe e padurueshme. Edhe na kanë lënë ashtu të lidhën atë natën. Tonë natën na kanë lënë ashtu të lidhën edhe nuk dinim çfarë po ndodh. E kemi ndëgjuar një rrahje brutale ndaj dikujt që nuk e kemi ditë ndaj kune po bëhet, po me vënë e kemi marrë vesh. Në Lipjanat, në burg Lipjanit. Një pavion tjetër ka qenë. Që nuk ndalet e rrahura për 5-6 orë, vetëm aty kam një kohë e kemi një që një zonë delte prej viktimës. Por nuk edhe më vonë e kemi marrë vesh që kanë rrej. Në atë mënyrë kanë rrej. Kush ish? Po, nështë s'po e tha me emrin se mos i bi, po të burgosurit e din, Albini ka qenë. E kuptoj. Edhe pastaj me 10 qershor na kanë ngarku në autobus, edhe na kanë dërgu për Serbi. Ne prapë nuk dinim çka po ndodh. Kur na kanë dërgu në burgun e Nishit, për mua ishte i njohur në burgun e Nishit, se burgu tash ishte hera tretë që isha në burg. Ishte bozi i shtëpisë. Po. Dhe unë kam dëgjuar se shqisat e dëgjumit i kam pas gjithmonë të mira, bile kam shfrytzuar shpesh në momentet kur nuk kishim kurfar informacione, e kam veshin edhe te dera apo te dritarja, dëgjoja lajmet që i lësheshin larg dikon shumë edhe unë i kapsha. Edhe kam dëgjuar serbët që dikush shteni me armë edhe po pyesin çka po ndodh, tha ushtarët janë gëzu se lufta përfundoi. Ushtarët janë gëzu se lufta përfundoi serbisht. Normal. Dhe na fotën aty brenda në burgun e Nishit dhe në ora 3 ka qenë ai lajmi i parë i RTS-it. Lufta përfundoi, domethënë. Lufta përfundoi, neve na kishin marrë peng për Serbi, po për neve nuk kishte përfunduar. Për ne ka qenë kaptin tjetër për ne të burgosit, domethënë s'ka qenë për neve veç që ka filluar faza tjetër e mbijetesës, pej tortura, pej sjellje brutale, pa ushqim, pa veshmbathje dhe gjitha të këqijat, domethënë që kanë mund, domethënë tek pastaj ka filluar aja faza tjetër. Aventura tjetër. Lufta përfundoi, ty të gjeti në Nish dhe filloi kapitulli i ri i jetës. Po. Burgosur peng i Serbisë. Po, ka qenë thash një kapitull i ri, tash Kosova ishte çliru, po një pjesë e Kosovës kishte met si mos ma keq, domethënë një pjesë e madhe e njerëzve të
të Kosovës, ishin marrë peng, cilë trajtoheshin në mënyrën më mizore të mundshme. Mënyrën më mizore të mundshme. Çdo lëvizje që bëhen në Kosovë, çdo serb që largohen nga Kosova, ne e vuanim me shpinë, me trup. Ushtroheshin ndaj nesh, më thonë, sistematike. Ushqimet ishin tepër mizerje, pa mjaftueshme, sa që erë një moment njeriu po e shumë interesant. E kam provu vetë. Uria ish diçka e papërshkruar. Njerëz mund flasin veç me të dëgjume apo me që kanë lexuar dikun, po nuk është ndjenjë e papërshkrueshme. Në momentin që njeriu fillon ta humb arsyen, aty po fillon të njerëzit bëhen edhe si kafsh. Instinkti po fillon të punonte. Unë jam i durueshëm dhe kam sprovu veten, por dikur fillova të mendoj, sepse na sillnin një bukë shumë e vogël ka qenë, edhe ndanin 6 pjesë. Një bikë do trosha. 2 pjesë i lëshin me qëllim pak më të mëdha, pak. Po para mendoj aja buka sa ishte për 6 veta, ishte bukë shumë e vogël, shumë bukë e vogël. Edhe tash e dajshin 6 pjesë, po 2 pjesë i leshin pak më të mëdha. Ata e bëshin qëllim. Mu përla me zveti. Mu përla me zveti. Edhe fillimisht aja përballohej, po nga që e zgjaten shumë atë, edhe përlaheshin njerëz. Edhe përlaheshin, në morë ti dje ke marrë pjesën më të madhe, pse edhe sot, sepse nga që e vuanim për ushqim, pjesa që e marrë ke shoku apo dikush tjetër, edhe pse ishte nashta e njëjtë, tu do ke më e madhe. Është ndjenje e habitshme, ndjenje shumë e keqe ajo e urisë, sepse po e titërsonte, edhe njeriu po e titërsonte. Kjo ka vazhdu deri sa kanë fillu familjet na vinë në vizitë, pas nuk e di, 2 muaj në duket ashtu, pas ja 2 muaj dite kanë fillu që të vinë familjet në vizitë, edhe fillun të na sjellin gjëra, ushqime edhe këtu, pastaj e zbotëm këtë citat. Po pastaj pej burgut Nishit, një pjesë na dërguan në burgun e Požarevcit. Burgun e Požarevcit ka qenë shumë. Në vera ka në i burg që se ke provu vëlla? Vallaj, me pak ka që si kam provu. Se veç të i përmend këtu kretë Serbin gati. Edhe tash, në burgun e Požarevcit ka qenë një pavion, aty na dërguan një pjesë pej burgut Nishit, po për çudinë tonë, aty komplet të burgosër, të gardiant e Dubravës, të burgut Dubravës, sepse tash nuk ishin mas një në Kosovë, i gjetet atje. Komplet tash struktura me gardian, me mbikëqyrë sa drejtori nuk e di, për arsye se drejtori se kemi pa, po për pavionin që ishin të burgoset shqiptar, aty na kanë i kemi gjetë aty tash. Alamet me këpritje? Jo, tash ata mundoshin të cileshin pak më ndryshë. Nuk kemi qenë na. Na s'kemi qenë aty në Dubravë, na kanë marrë sikur shfaqsoheshin, sikur na kanë marrë situatën për dore të tjerët dhe kështu me radhë. Donin të hidhin fajin. Po e vërteta ishte këtë diçka tjetër që ata ishin, po ata kishin urdhra nga dikush. Sigurisht. Unë nuk i fajsoj ata, për arsye se ata ka qenë thjesht ekzekutor, por ai faji më i madh bien nga ata planifikuesit që kanë edhe urdhërdhënësit. Pastaj aty ndodhi një tjetër në kallën Burrë, ju kujtohet 2001 ka qenë ajo 2001 kështu. Trazirat në përburgje të Serbisë. Burgosit serb
e morën situatën në përburgje, bëjshin të kryengritje dhe kërkonin amnesti. Mirë, po është diçka shumë interesant të vlen për mu theksu, se kam thonë kur, në kujtime jam të e shkru, nështë e keni ekskluzivitetin ju të prezentoni. A merë mëndje që po? Në Burgun, ku ishim, në të ndërtesën, ku ishim në Pozharevc, ishim komplet shqiptar. Komplet që na kishin sjell, domethënë nga Kosova. Dhe kryengritja kishte fillu e të burgosëri serb në përburgje, në Pozharevc, në Nish, në përgjitha burgjet e mëdha. Dhe kishin një plan e kishin punu serbet, sepse aty kanë qenë dy grupe të burgosëve serb të ordinerë, disa që kërkonin vërtet të kushte edhe kërkonin amnesti për veti, po disa kanë qenë kriminal të vërtet, adi që ata kanë qenë veç të prirur me vra, me prej shqiptarë. Dhe kishin bën një plan që natën, derisa ne po flinim, të vinin edhe që ngulfasnin. Jo të ngulfasnin, se kanë qenë ndyrë të mbyllura, po të hedhin boca me benzin dhe plen, edhe të na digjnin për mrena. Këte, me na shpetu neve, në ka shpetu një burgosur ordiner, me prejade shqiptare, i lindun në Beograd, babën e kishte pas shqiptar, nënën serbe, po që nuk din të shqip, bashkime ka pas emnin, edhe ai se prap i ka rrejh një fije, dhe pse ka qenë me ta, e i ka rrejh një fije, ai deli shqiptar, dhe ju kemi dhims, edhe natën ka ardhë, kisha orë nga jo pjesa e pa kontrollune që kanë qenë, sepse kjo ndërtesa ku ishim një llogaritë si ma e kontrollune, edhe ju ka thonë të gardianëve, udhëhecëve aty që kështu e kanë planin të veprojnë. Edhe ne nuk e kemi ditë këtë skenar, kanë orë shpejt, gardianët na kanë zgju pe gjumi dhe kanë thonë me qetësi të merrni vetëm gjërat personale, s'ka të mundi ndaj duhan, ndaj diçka, edhe shpejt me dalë në paviljonin tjetër. Ka qenë ai kishe më i sigurt ai pavilioni tjetër, paviljoni 7. Nuk ishte në plan për djegje. Po ai nuk ishte për djegje, por na kanë dërguar atje, na kanë fut në atë paviljonin tjetër dhe ky ka me të bash. Por kur është bën 3 ora e natës e mëngjesit, e kemi pa flakën që i ka dalë prej paviljonit tjetër. Kur e kanë vërejtë që nuk jemi aty, e kanë ditë kush ka mujt me fol. Edhe ai burgosi, ai ka qenë me neve pastaj, ai nuk ka kthy motë ta, ai bashkimi. Por ju ndrejtuan nga paviljoni 7 dhe aty pastaj gardian kanë mundu me qëndru, s'kan mujt me qëndru se ka qenë kryengritje masive dhe kanë dalë jashta mure, kanë hyp mure për lart me armë, kështu të nejt, po në gjendje ka shmirë. Po ata situatën e marrën në dorë me njëherë të burgosit, na i thyn ato dyrë, ato dryna që i kishim, na nxorrën, ai disa ishin aty e pash janë 2 grupe, njëra që më arsyeshme thanë na po kërkojmë amnesti për të shpëtu nga ajo situatë. Po thamë edhe ne po kërkojmë amnesti sepse nuk bëj të kundërshton. Aty edhe thanë, "Okej, ka e dilni jashtë." Dolum tash gardianët nga sipër murit thonin esni, vazhdoni rrugën te hyrja kryesore. Na vazhdonim ashtu. Ai grupi tjetër që ishte grup kriminal dhe grup që ishte tetur për gjak, ata donin të na sulmonin, ne kishim cigare, duhan me pakot cigare dhe i gjunim sikur qeve të rëbun. Ati, kur janë qenë të dërbun, ju gjunë copa mishja, kocku, edhe ata vrapojnë mas tyne. Ashtu përfitonim në kohë dhe vazhduam të hyrja kryesore, aty i hapen dyrët kryesore, dëllëm sa dëllëm, disa metën mrena, shumin sa dëllëm, dhe nga aty pastaj na transferun në burgun e Çupris, pej burgut të Çupris, aty nejtëm të me 9 mars, mu dhe një grup tjerë në liru, disa i kanë liru ma herët, disa pastaj ma vonë, kështu 2001 dhe kështu. Ata ka bo halal, nona? Nona?
Nona gjithmonë halal ja ban e vladit, po ka vujt shumë. Shumë ka vujt. Unë tek tash që jam prind, e kuptoj se çfarë vujtje ka mujt ju sjellë prindve të mi, vujtje shpirtërore. Por gjithmonë kanë qenë, janë mojt, kur njëherë nuk janë dhonë para serbe mu ligështu, gjithmonë janë mojt fort, edhe pse në zamrat e tyne e di se tash jam vetë prind dhe e di që ka do më thonë me pa fëmijën, me pa vladin në situata të ndryshme, që shumë kanë pa ata mu, është e pa përshkrume. Tash nona si më të regon, sepse unë vetin se kam pas, kemi pas pasqyre, ta shumë i vetin, por aja të regon që më ka pa në situata të mërshme, por që veç zemra sa e din. Enver, unë falenderoj shumë për gjithë këtë rrëfim. Seriozisht është një ndër rrëfimet më të ndjera, më të bukura që kam pas ndonjëherë në këtë studio. Të falenderoj personalisht edhe në emër të gjithë dëgjuesve tanë, të shikuesve tanë, që vini, e hapni zemrën dhe ju tregoni njerëzve se çka ka ndodhur. Faleminderit për mundësinë. Të nderuar teleshikues, mbajini mend historinë, shkruajeni, lexojeni, sepse duhet ja u lëmë si shembull brezave tanë në të ardhmen. Bashkë miropafshim në emisione të tjera, sërish në Parrotlla, në valët e Radio Televizionit Kosovës, sintoksor dhe në satelitor. Tung.